Përshëndetje, helmi me taksi dentale i hasim më shpesh tek fëmijët se sa tek të rriturit. Shkaqet e helmimeve tek fëmijët mund të ndodhin për shumë arsye, e para nga gëlltitja e medikamenteve të gjyshërve, nga gëlltitja e detergjentve, shishet me hidrokarbure që i mbajnë në shtëpi, si për shembull benzin, toluen e tjerë. Gjithashtu mund të ndodhë edhe nga thithja e avujve toksik që krijohen nga bashkimi i disa substancave. Helmimet mund të jenë ushqimore, nga disa këpurda, barishte helmuese, zakonisht këto japin helmime me anë të lëkurës, prekjes. Për dieni, një kërcënim për shëndetin janë edhe këpurdhat helmuese. Por, ka disa këpurdha ushqimore që janë gatuar në mënyrë korrekte dhe pavarësisht nga kjo, mund të ndodhin helmime për shkak të, sepse disa persona mund t'jenë alergjik ndaj këpurdhave dhe kjo shpesh ngatrohet me një helmim, një gjendje alergjie që ngatrohet me një helmim. Konservat e ruajtura në kushte jo të mira, sidomos bëhet fjalë për botulizmin, toksinat e tij mund të shkaktojnë helmim. Gazi karbonik që lëshohet nga ngroja me qymyr, dhe kjo është një arsye tjetër. Mosha më e prekur janë fëmijët 1 deri në 6 vjeç, sepse janë ende të pa ndërgjegjësuar për rrezikun dhe fusin diçka, gjithçka në gojë, prekin dhe helmohen më shpejt. Ndërsa në adoleshencë vërehen abuzimet me alkoolin, drogat ose marrja për qëllime suicidale që ndodh në moshën e adoleshencës. Rruga e marrjes, 2/3 e helmimeve merren nga goja, më pak nga lëkura, nga sytë dhe pjesa tjetër nga rrugët e frymarrjes. Helmimet në kolektiva mund të ndodhin nga ngroja me gaz kur nuk respektohen rregullat e sigurimit teknik. Këto ishin helmimet akute, por kemi edhe një formë të helmimeve kronike, kryesisht nga plumbi, që ka formë kronike, mund të merret nga bojrat, nga sidomos fëmijët që luajnë me shumë bojra, nga lodrat plastike, po kështu dhe nga disa ushqime. Plumbi ka veçanti që akumulohet në organizëm dhe dëmton kockat, po kryesisht veshkat. Shenjat. Dhimbjet e barkut janë në formë krampesh, shtrëngime, të vjella, dobësi muskulare, deri në humbjen e ndjenjave, gushtim ose zgjerim të bebes së syrit. Mëtej gjendja mund të kaloj në konfuzion mendor ose në rastet të ralla konvulsione. Si i trajtojmë? Ndima e parë që jepet është shplarja e stomakut duke i dhënë ujë për të holluar sa më shumë substancën e thithur, derisa të provokohet e vjella brënda 30 minutave të para, që ajo të jetë përthithur sa më pak. Për qumshtin ka diskutime, sepse nuk mund të apërdorim në situata urgjente. Pastaj e dërgojmë urgjent në spital, mjeku do të gjej antidotin e duhur në bazë të informacionit që do të japi prindi në lidhje me substancën që ka marrë. Është tepër e rëndësishme të merrni me vete etiketën ose amballazhin e përmbajtjes. Tregojani mjekut që të mund të gjej antidotin bazuar në protokollin e toksikologjisë. Këshilla. Mbani të gjithë substancat e rrezikshme shtëpiake larg fëmijëve,
ju duhet i vendosni ato në dollap të lartë ose të mbyllur me çelës. Kjo përfshin këtu ilaçe, produktet e pastrimit, kimikate të tjera të dëmshme. Vishni rroba mbrojtëse si dorashka kur përdorni pastrues dhe kimikate. Shmangni përdorimin e pesticideve e bojrave, kimikateve të ngjashme brenda shtëpisë ose garazheve. Mundohuni të gjeni zgjidhje jo kimike. Nëse përdorni këto kimikate brenda, mbajeni zonën e ajrosur mirë. Kujdes, mos i përzieni kimikatet, ato mund të bëhen helmuse kur bashkohen. Zbardhusi për shembull me amoniakun, janë një shembull që kryon një gaz helmues ndonjëherë dhe vdek e prurës. Mbani barna dhe kimikatet në kutit e tyre originale. Emërtoni çdo gjë brenda kutis së ilaçeve tuaja. Hidhini produktet shtëpiake të skaduara në mënyrë të sigurt sipas udhëzimeve për mbeturinat e rrezikshme. Dihni të gjithë udhëzimet e etiketës së produktit dhe mos provokoni të vjella kur dini që substanca e gëlltitur është acide, sepse kthimi i aciditetit edhe një herë me të vjellat mund të shkaktojë dy herë djegje të ezofagut. Ju faleminderit.